hidhet nga ujvara e Niagarës, buri shpëton mrekullisht. Një burë është hedhur nga ujvara e Niagarës të martën në mëngjes dhe ka mundur të mbijetojë. Policia që ndodhet në parkun e Niagarës në Otranto, Kanada, ju përgjigj thirrjes së qytetarëve të cilët e përshkruan njeriu që ishte duke u hedhur si në gjendje krize. Ai u ngjit në një mur dhe më pas u hodh në lumin e Niagarës. Mrekullisht gjatë kërkimit në lum, ai u gjend në një shkëmb. Menjëherë u dërguan në spital, por plagët nuk ishin kërcënuese për jetën. Ky është njeriu i pestë që i ka mbijetuar rënies nga ujvara. Autoritetet besojnë se nivelet e larta të ujit gjatë gjithë kohës mund ta kenë shpëtuar burrin nga shkëmbinj, të cilët zakonisht janë fatale për të gjithë. Ujvara e Niagarës në pikën ku u hodh burri i pa identifikuar është rreth 57 metër e lartë.